Në listën e 31 hotspot-eve ku ka mbetje kimike në Shqipëri, tre mbeten më të rrezikshmet, mes tyre Zharza, Berati dhe Elbasani. E kjo sipas specialistëve nuk ka të bëjë me sasinë e kimikatit të pranishëm, por me përhapjen e tij pranë zonave të banuara në territore ku luajnë fëmijët çdo ditë. Tirana nuk mbetet mbrapa rrezikshmërisë pasi numëron 5 zona të nxehta. Në listën e hotspot-eve renditet edhe vetë Instituti i Shëndetit Publik, por Lindita Tafaj, specialiste për mbetjet kimike, pohon se kur ato janë në duar të profesionistëve, apo për përdorim laboratorik, nuk paraqesin rrezikshmëri. Ky është një nga hotspotet e qytetit të Tiranës, bëhet fjalë për repartin e rigjenerimit të varave të transformatorve. Mësohet se 5.3% e transformatorve në Shqipëri kanë përpajtje PCB-je, e cila është e dëmshme për organizmin e njeriut. Bio përqëndrohen tek organizmi i njeriut dhe shfaqin efekte për kohë të gjatë. Nëse vaji me PCB del jashtë kontrolli dhe largohet në mërvira dhe ujit, atëherë ti nuk e ke më të menaxhueshëm. Janë kancerogjene, ka efekt në sistemin imun, në sistemin nervor. Mbetjet kimike në vendin tonë kanë qenë të magazinuara ose pjesë të uzinave në kohën e monizmit, por pas viteve 90 specialistët tregojnë se ato u përhapën pa kriter në mjedis dhe pranë qendrave të banuara. Specifikat e tyre janë të ndryshme dhe po ashtu edhe pasojat në organizmin e njeriut, por gjithmonë më shpesh, kjo lloj ndotjeje është lidhur me rritjen e të sëmurëve me kancer në Shqipëri. Efekte në mëlçi, në veshka. Mënyra se si mund të ekspozohen njerëzit është nga goja, nga frymarrja, nga lëkura. Mund përmendja për shembull plumbin, meqense është afër komuniteteve ku jetohet, do një farë kujdes, do goxha kujdes që të mos lihet fëmia të ketë kontakt në vende të ndotura, të ketë kujdes ekstra për higjienën personale, për të larë duart shpesh. Hotspotet me mbetje të tilla të rrezikshme nuk janë as të panjohura dhe as të krijuara rishtazi. Specialistët kanë mbi një dekadë që kanë dhënë alarmin për rreziku në shëndetin e njerëzve dhe ndotjen mjedisore, por u desh debati për azgjësimin e armëve kimike të sirisë, që vëmendja të kthej në një tjetër rrezik, me të cilin banorët e këtyre zonave kanë vite që bashkëjetojnë e askush nuk di të thotë edhe për sa kohë.